Presidenti rus Vladimir Putin ka qenë sërish në fokusin e mediave për paraqitjen e tij fizike. Së fundmi pjesë e forumit ekonomik të Shën Petersburgut, teksa po mbante një fjalim. Lideri rus duke jo i qetë, nervoz dhe me këmbët që i dridheshin në skenë. Thashë themet rreth shëndetit të tij vazhdojnë të qarkullojnë. Pasi burimet e pa konfirmuara sugjerojnë se ai mund të jetë në trajtim të kancerit apo edhe duke vuajtur nga sëmundja e Parkinsonit, se cila prej paraqitjeve publike të Putinit po analizohet pasi lideri rus, i cili mbush 70 vjeç në tetor, duket më i zbet dhe më i dobët se kur më parë. Ai u vure duke bërë lëvizje të përkulura në cepat e karriges ku qëndronte, as pak i rehatuar e shpesher duke përpëlitur këmbët, shkruan The Sun. Zyrtarët e Kremlinit vazhdimisht mohojnë se ka ndonjë gjë që nuk shkon me liderin e tyre, por Putini i dobësuar këtë ditë duket se është shumë larg përpjekjeve të tij për t'u parë si njeriu më i fortë i botës. Megjithatë, pavarësisht spekulimeve, ai u shfaq në skenë dhe foli për disa orë, duke mos nguruar në deklarata se Bashkimi Evropian do të dobësohet, pasi e ka humbur sovranitetin e tij ekonomik dhe Amerika e ka humbur dominimin mbi botën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.